ka që në themele e kështu me radhë. Si e keni parë këtë vendim? Si në dhe Armila, këtë vendim përvej se i ka dhe kohë, ko mm -hmm. ideatorve të kësaj maratone juridike me qëllim fitimin e kohës në andë e kësaj majoranse dhe mos legjitimimin e opozitës reale, Uh, për kundër të gjithave vërtetoj një fakt, një fakt që vendimi i gjykatës së shkallës së parë është ai i vetmi mm -hmm. determinues i cili ka respektuar procedurat gjyqësore uh, në të njëjtin raport me vullnetin e zgjedhësve të rithemelimit. Mm -hmm. Pra është i vetmi vendimi pa cenduar, ë, uh, vendim me integritet i cili i cili duhet të ishte regjistruar që në momentin kur u mor, por me manovra juridike me me strategji të shkeljes në mënyrë flagrante të ligjit pa edhe llogaria skurit me gjykata me dy standarde ë brenda një kohe të shkurtër arritën ta çonin çështjen në apel që në atë moment procedural <coughs> është zbuluar dhe dekriptuar strategjia e projektuesve të kësaj maratonë juridike e cila është ata e kanë të qartë se kush është Partia Demokratike e vërtetë. Po atë qartë rezultoi edhe sot në gjykatën e lartë të cilët ata gjithçka kanë bërë, nuk kanë mundur dot të fusin duar tek shpata që u qendron mbi kokën e Damokleut, që është vendimi i Agron Zukri, gjyqtar i Zukri, në lidhje me rithemëlimin. Është vendimi i cili i cili ka vendosur regjistrimin e vullnetit plebiscitar, vullnetit të shprehur disa herë për rrithje si në, si në, si në kuvëndin e një më dhjetë në mos ga boj, mm -hmm. të pa. 2021, një ashtu e dhe, ashtu e në referendumin e datës 18 stetë më mm -hmm. të po ati viti, që i është bërë. Kjo vendim, kjo vendim, ne nuk e kemi pjesë dhe arshëtuset të ti, po, Po mund të arrim të kuptojmë, Por... ju mund të arrini të kuptoni qëfar Por... uh, fshjet nën në reshta ose mes reshta dhe mbi këtë qëndrim pra... uh, kur uh, Por jemi sërish në doshta në situatën me gjusëm gotën bosh dhe gjusëm gotën plot? Pa, shikoni, uh, gjukatë e apelit në atë rast që ka marrë vendim në bas një viti me sa në në bas një viti kur qështjet të, të tila janë të një karakteri formalë, pra verifikues, uh -huh. në asnjë si rast një statut nuk mund të mbahet rreth një vit në dorë, pa e ka qenë një strategji tjetër, pra e gjithë strategia është që ata <clears throat> nuk mund të thonë që nuk kanë votuar uh -huh. shumica e anëtarësisë Partisë Demokratike, por ata thonë apeli apeli i, i, i e shqyrtoi çështjen dhe e ktheu e ktheu për i gjykim duke mos duke mos i zgjidhur probleme që qështja kishte, po këto janë probleme të kryuara, të kryuara artificialisht, të cilat nuk ka gjukat që të mosi, që të mosi evidentoj dhe të mos i shikoj. Pra, ku ishte që Pse u gjënë kjo dosje në apel? Kjo gjënë dosje në apel u gjënë se Alibeaj me kompani, i cili për që dhja dhe komisionin parlamentar, mm -hmm. regjën i motelit bejshës, ishte po aji përfajsus, Uh, është sem pre lui, thënë italianët. Mm uh -hmm. -huh. unë që delë në sken, për, të bër, për të bërë nga këto loj manipulimesh dhe <coughs> që farë ndodhi, uh, gjukata e apelit e gjithi vetën të legjitimua, e gjithi të legjitimua ata në kimë, Po, ndërkohë që ato nuk ishin fare pal në shkallën e parë. Uh -huh.